Ah, sorry, mister. Parate, mija të dashur. Ah, kam shuar me kamam, ndojnë vënd të sikur dhe s'kam bajtur, dhe se një pjesë të vogin, ashtu sa për të shpenzuar. Shumë kush e identifikon me rolin e Harpagonit Koprac, të cilin e ka ngjitur në skenë për herë të parë para 30 vitesh. Sot aktori 92 vjeçar, Koço Qëndro, me kujtesa admirueshme e kujton si zgjodhi rrugën e bukur të artit. Ti ku e ke këtë buri? Me para. Ti harxhon edhe më fishin. Kur ka nisur karriera juaj, në çfarë moshe? Të them të drejtën, as më shkonte në mend ndonjëherë kjo. Unë do të isha aktor në skenë. Nuk e di, po kam patur kështu prirje për të bërë humor. Edhe për herën e parë kam qenë oficer. Mbashkërimi se kam dalë partizan që në moshën 15-vjeçare. Dalgët të luftës më rëmbien dhe mua. Edhe mbashkërimi kam qenë në Kavaj, u bë një olimpiadë e ushtrisë. Edhe më dha një rol aty. Do t'i më dhanë dhe shmi aktorin më mirë në atë festival. Thash që nga bërë doktore se ka marrë shfare. Më basi rurova nga ushtëria, erda këtu në Korçë. Sepse gruan e kisha korçare, si gruan, asaj grua jetë të rejkë. Edhe pata fatë që erda në Korçë, me më ruan drejtor të shpis kulturës në Malikë, ati kisha të sama të orë shumë të mirë. Edhe ata me u bërë kolegu i tyre. Figurat realizuara të Koço Qëndros përveç estradës, të vlerësuara edhe nga kritika, janë ato në teatrin Andon Zako Çajupi të Korçës. Si një ndër teatrot që Qëndro ka për zemër, a i kujton me nostalgji vitet e luajtura në të dhe qastet që për të do të mbeten të paharuara. Për dhe me parë, kur është bërë inaugurimi në 57-ën, kam qënë inaugurimin, sa e kam dhe në shfakjën e burokratit, atë kësha marrë dhe shpinë. I kërështë atëhere me vendim të birose, biroja vendoste atëhere dhe u e mëruam këtu aktor të estradës. Edhe në trupën e estradës pata 27 vjetë aktorë. Por ka marrë pjesë edhe në disa role në teatrë. Në mënyrë të veçantë do të veqoja këtu Sëra Gyçin e në natë në 12. Ka qenë një roli veçantë, ka qenë regizor Piromani, regizor i madh i skenës sonë. Kur më dha atë rol, aty thash, Piro e bëj do të në këtë rol, vëja. Edhe që një rol shumë e të vërtet, shumë i bukur, shumë i goditur, vjë pati sukses. Do tjetë në gjënë të kryon të një familje të mire. Pa pyshim, baba! Falfuqisë të aktoriale në mimikën ekspresive, në ojnat e përpunuara, po sa qërisht të sile së ti komike e plotirë, Koço Qëndro solli një nga shëmbulltyrat më të suksesshme të Harpagonit. Kjo do të jetë hera e tretë që aktori 92 vjeçar do të interpretojë Harpagonin e Kopracit të Molierit. Po moj gjanja e një, moj bije, po të a unë që pitë më ardoj, ashtu të lutë. Më falë, baba! Roli më suksesshëm në jetën time ka qenë dhe mbetet roli i Harpagonit në komedinë Kopracit. Që nga viti 2005 edhe këtej, thashë, këtu mbaron karjera ime për skenën. Po nuk pushova si, nuk undava nga skena, sepse skena kurqare për mua ka qenë edhe mbetet e shenjtë. Në mënyrë të veçantë, ky rol më ka hyrë në gjak. Unë tërë tekstin, jam në gjënde kjo edhe sot e tërditëm nuk e di më kujto, nuk e harronja do të. Ti a i që kërkom të më shkatërosh me huara, kaj të dënuara? Ti a i që kërkom të pasërosh me kamata kash kriminale? Dhe kujton pas këtyre të dalësh në sytë e botës? Dhe kujton pas që këtyre të dalësh ti në sytë e botës, bëma? Ma e nuk ke pakto, që ke marrë këtë botë edhe përbëm rrushe kumbulla pasëri. Për regjizorin Dimitër Orgoska, Vullneti dhe Këmgulja për të punuar e Koço Qëndros është për të marrë shembull. Ne nga njerë kemi një koncept të gabuar lidhur me vullnetin e njeriut, më kuptonë. Mirë po, njeri pa vullnet nuk ka. Koço ka një vullnet do të thesha për të admiruar. Këmbëngulja e ti për të punuar, për të qenë tepër i përkushtuar për artin,
Dhe në këtë aspekt, Koçu është për të marrë shembull. Kam besim se Koçu do jetë përsëri në nivelin e çfaqjes që kemi dhënë edhe herë të tjera. Mos kam ndërmend të ushqejmë kytet të dhënë. Ishtë, të shqenjit të pjekur e pjatë përshëm të të bile! Mos do këtë ashtë të gjithë pasurin! E dhe më shirë rëfut pjatë përshëm të dhënë! Për Zamir Akitën të punosh pran Koçës është një kënaqësi shumë e madhe. A i kthehet mbas kaq vitesh në skenë, me një përkushtim, disiplinë të jashtëzakonshme, rast unikal që në moshën e tij të ketë vullnet për të luajtur. Të punosh pranë Koço Qendrës është një kënaqësi shumë e madhe. Jo vetëm për faktin që ai rikthehet mbas shumë vitesh në skenën e teatrit dhe ne kishim mall të punonim dhe të luanim me të, por dhe për faktin që ai është një njerëz shumë i përkushtuar, ka një disiplinë të jashtëzakonshme që i karakterizon të gjithë aktorët e atij brezi. Gjithashtu është shumë i talentuar, është një harpagon i lindur. Më duket sikur ai dhe Luis de Fineja në të gjithë botën kanë mundur ta realizojnë aq bukur harpagonin. Është një rast unikal që në moshën e tij të ketë aq shumë energji, aq shumë dëshirë për të luajtur. Ne jemi personazhe që me dalim dhe të gjithë kemi të bëjmë me harpagonin. Të gjithë luajmë me Koço Qendrën, kurse ai ka gjithë peshën me të gjithë. Premiera do të jetë në datën 1 dhe 2, që me shumë gjasa do të vazhdojë sepse publiku mezi po e pret dhe biletat janë shitur të gjitha. Shpresoj që do ta vazhdojmë, do ta kemi në kalendar, ta çojmë në Tiranë, në qytete të tjera, të kenë mundësi të gjithë ta shohin këtë vepër të bukur.